Nën moton ne jemi të gjithë lexues, mbahet edicioni 25 i panajirit të librit. Inflacioni i çmimeve prek ndjeshëm edhe librin. Rënja e leximit reflektohet në ulje tirazhesh e rritje çmimesh. Kjo situatë gri për librin pranohet edhe nga shoqata botuesve shqiptar, e cila i delegon përgjegjësit tek institucionet shtetërore. Ta kuptoj shteti që jemi në një situatë shumë të vështirë. Pra kur 80% e shqiptarëve nuk e kanë mendje të librit. Ne punojmë për 20% fatikisht. Gjatë viti çmimi letrës është rritur 80%. Kemi ulur tirazhet dhe kemi rritur shumë kostot e prodhimit. Por e disa kemi rritur në çmimin e librit 1000 lekë më shumë. Ne i kemi rënë vazhdimisht kësaj këmbanës, këmbanës bashkëpunimit. Asgjë nuk bëjmë dot vetëm. Ne votuesit nuk bëjmë dot gjë vetëm. As shkrimtarët, as përkthyesit, as librarët nuk bëjmë dot gjë vetëm. Qofse ne nuk kemi në krah institucione shtetërore, qofse ne nuk kemi në krah mësuesit, qofse ne nuk kemi në krah shkollën, e cila për fat keq nuk është e hapur për librin, për fat keq. Panajiri i përvitshëm i librit mbledh bashkë sërish 85 shtëpi botuese nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Sipas kryetarit të shoqatës Petri Tymeri, edhe në këtë panajir, pavarësisht situatës, do të ketë zbritje çmimesh dhe njësor aktivitetesh të organizuara nga shoqata si dhe nga vetë botuesit. Çfarë shkruan shqiptarët të ri, a lexojnë shqiptarët të ri, në çfarë kushte janë, çfarë kërkesa kanë e kështu me radhë. Kemi një temë tjetër për letërsinë për fëmijë. Çfarë botohet sot për fëmijët? Pastaj kemi edhe një temë për kthimi dhe ripërkthimi. Panajiri do të organizohet në mjediset e Pallatit të Kongreseve nga data 16 deri 20 nëntor, ku nuk do të mungojnë takimet me shkrimtar, poet, përkthyes e lexues, ku të interesuarit do mund të njihen me tituj të rinj. Ndërkohë që përmbyllja e festës së librit do të jetë me çmimet letrare të panajirit që do të mbahen të shtunën. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.